Vit pas viti, fenomeni i emigracionit po merr për masë alarmante dhe kryesisht ato që po largohen janë të rinjt. Njësia administrative Daçit në Bashkinë e Shkodrës po vuan prej shumë kohësh këtë fenomen. Përmbytjet e shpeshta, mungesa investimeve dhe punës ka bërë që të rinjt e këtyre zonave të largohen drejt vendeve të BE-s, duke parë si një mundësi të re për jetën e tyre. Emigracioni është një ndër problematikat më shqetësuese në njësinë administrative të Daçit, ku fshati Samrisht është një ndër më të prekurit. Në këtë zonë të zësyrjeve të mbushuar dhe shtëpia të mbyllura. Rinja ka ik. Ka ik emigrant. Në largu gjithë. Po, fëmija ku parë një rinja këtë nëjtë është. E, edhe në pleshnja të. Me një mojtë i këtë, me kalu me ata atë nëjë prapë. Dhe kam 5 vajzat. Tre kam një shtetet, dy i kam të nëjë. Po, Shqipni. Jo, keni të largu prej familjes? Të tonë më bërë shumë e gruja, shkoj bërim ka 4-5 mujtë e këmija të, jene me dokumenta, vejmë, ka bërë djali i vilë të, kota ka bërë, e këzofë, pra. Zirgut. E ka mos, zinë, i thaqë, ti pa bërë, ti zdi, jo ti, jesh, po as djelë tu jesh jo, kotë. Pse nuk vinë? Zikështu, pa jetesa më bërë, jetesa. Me dash me gjiri njëri me punu, s'ke kompunan, s'ke njëri me gjithë. Kërë plaku i fshatit Viktor Lakaj thot se kjo situatë sa vjene përëndohet dhe se shumë shpet fshati Samrish do t'jeti braktisur. Fshati është përbohë për 607 frem, sa t'jera 8 frem. Kja është puna e migracionit. Pse ke dik? Po ke dik, është. Për vizjeti jetë batë mirë, se këtu s'ka. Ma mirë me thanë Shqipë, s'ka. Tarda. Ku do përdoj? S'ka stabilitet. Ja, po. Ka me vedë mosha të rejtë? Mosha të rejtë. Të rejtë janë largu gjithë? Të gjithë janë largu. Edhe këta që e kërë betë tonë dhe këta e drejtë, kështu si e kërë njësë ta qeveritarë tonë, drejtë e migrimit, si sa se damë që do. Si sa se damë që këtë farë zorë që jashtë këtu, kja zorë me problem shumë të naltë, edhe sa ti kun lartë vendin e vetë, togën e vetë, e shkojnë për e diku tjetër. Për disa vitesh në njësinë e Daçit disa shkolla kanë mbyllur dyert, duke qenë kështu vështirësi në rritje për prindërit në përpjekjen e tyre për të shkolluar fëmijët. Dy shkollat në fshatrat Samrish i Vjetër dhe Samrish i Ri janë mbyllur si pasojë numrit të vogël të nxënësve, kjo si shkak i emigracionit dhe lindshmërisë në rënje.